Mirëse erdhët në ditën e parë të Prishtina Street Fest 2024, një edicion mjaft i veçantë i Street Festit, kësaj rrode brenda. E brenda shtëpisë më të madhe ndoshta në Kosovë, Prishtina Mall. Një edicion jashtëzakonisht i veçantë me aktivitete të shumta të cilat do kemi rastin me i ndjek përmes këtij materiali. Për krejt që të atmosferë, për kujdeset MC Beka, kështu që na dujna me e fillu krejt këtë material me MC Beka. Në të këqyrëm që ka kohaj me thonë për Street Fest dhe të vazhdojna me aktivitet e tjera. Jo me njonin prej miqve matë mirë të Street Festit me MC Beken, i cili ka marrë pjesë në krejt festivalet dhe rinash, krejt edicionet e organizimit. Faktisht, Street Festi është diçka e re, e cila është transformu prej Street Ballit, Street Ball Kosovë, që gjurë para 25 vite, ishka vjedu me një entuziozën, malë, interesim, jarë zakon, shumë duke. Besa i kina qurë dhe në Amerikë, me lujtë, me këshu që shbohet atje Street Ballit, që atje është normal, kena pos rast mu taku edhe me N1 atje babalorte ato kisi. Po shte nalt, po normal që kësi sport e ku pas qef edhe pse jemi shkurt, apo ti? Po në Street Ball s'ka nevoj më konë gjatësia, ka nevoj më konë pionia, sa të dim për këtë sport. Po që ata edhe është një disiplin interesante, që ka del për rrugë e del bukur, si që është edhe hip-hopja, dhe më të arrëna. Gjona ma interesant në dhe rruga, qdo e? Po, gjithë. So ka ndryshu për gjatë viteve këj organizim? Ja, për shetë që përshkëm me një evoluim të rejtë, po transformon të shka dhe maj madhe. Qka është ajo? Street Fest. Qka dhe më në Street Fest? Shumë ka dhe. Për pos Street Ballit, o me pos kulturat rrugës, e cilat jenë shumë mirë njerës mu njoftu me to dhe mu inspiru për i tyne. Kuptan, sepse arti urban, është jashtë zakonisht disiplin, e jashtë zakonishme, njerës mu me të shumë. Nuk ka akademia, rruga o vetë akademia, s'ka nevoj me pos shkollë. E kom qatë punu në MC kom të njetën, në vëllën që 35 jetë, ja. Shumë po më pëlqena, tek që ta është ju mësu. E, që të nuk me vetë besu, në isa në tjetër me pas tonë. Po, po jo e mirë është, e normal që me fatosin edhe me komplet ekipin këto me plumin edhe e këtë ekipi i cili përkujdeset për qdo sen, qdo imësin. Faktikisht përkujdesin me shku gjithon në tempo. Amelesh, si që shë street style, street music, street fest, street ball, street everything. A din, për që ta vëtëm, po provojmë që në Prishtina malë, në këtë vend gjigant, me e përnu rrugën. A din, edhe pse o indoor, still gonna be a street fest. Po, që kjo është për Krishtë e nështë që e veçën këtë edicion? Mrena, street edhe mrena, s'po, në pari mirë s'po lidhen, po qërë po ta mërmenja që ka me shku? Që kjo do me thonë që rruga ka nisë me po kulmin edhe rruga është kulmin. Street Festit është plotësisht e mbushur me basketbol për mareklit e basketbolet. Une u knaqa aty i këqyrë këta djemë të lujt. E shpresoj që ditëve në vijem ka me pas akoma më shumë njerës të kuron publik e tira knaqër. Dita borë për shkon bukur e shpresojmë që kështë të jenë edhe dy ditë tjera. Prishtina Mall Street Fest 2024 në këtë eveniment të jashtëzakonisht të veçantë, në këtë ngjarje të jashtëzakonshme të lapozë vend këtu në qendrën tregtare Prishtina Mall.
dita e dytë, për dallim nga hapora e cila ishte e mbushur me basketbol, ka një laramani aktivitetesh. Ne do e fillojmë me një rekord të ri botëror. Të këshyrum se çka ka përgatit Profa Agim kësaj radhe për neve, edhe më pas të këshyrum se çka kanë përgatit organizatorët e këti evenimenti për këtë ditë. Me Profën edhe sa po u thye edhe një rekord i ri botëror. Ato kanë bërë bajat si tash, se shumë. Drejtë me ta thonë sot është rekordi botëror i 20 ditë, 22 me radhë, 15 rekordi Guinness. Ka qenë ide e klubit të rekordeve të botës Saksonia me qendër lajmësik të Gjermanisë që për kohën 3 minuta të sfidoj të hiqi më shumë se 10 fanela. 11, 12, 13, sa të mundesh me mbrit, mirë po unë pa ta vendos vetëm 11 fanela, sepse shpresoj që në të ardhmen ta rrez hala më tepër. Mjaftojnë për shembull 11 fanela që të pranohet si rekord botëror. Am tregon çfarë emocioni po të jep tash kjo puna e thymjes rekordeve. Të pas parasysh numrin e madh. Tretër më të thotë për mujën për rutinë, se që 24 vite që mirë me rekorde botërore, ta është të më presë vita në Stambol me 2 nëntor, një rekord botës, me 30 nëntor më presë në Lyon të Zvicrës, ka 20 djetor, eventualisht me 10 janar më presë rekorde Guinness në Dubai, e kështë me rrë, dhe më thotë për mujën në rutinë rekordet botërore, jam në vazhden e ushtrimeve, nga mujë prill deri tashti kam realizuar 3 rekorde Guinness dhe 2 rekorde botërore. Ky që rekordi i tretë botëror. Do të thonë nga prilli deri tashti 3 rekorde botërore dhe 3 rekorde Guinness. A ke qit në i farë coku veti sa so me imri, sa so rekorde, apo do në me bërë rekord botëror për rekorde? Po ashtu është ideja, jem të shpresuar që t'ja rrisë paku 20 rekorde Guinness, deri tashti kam arritur 15 rekorde Guinness, që së pokë edhe 5 rekorde Guinness të realizoj, të arrit shifrën 20, të jem edhe sportisti më me shumë rekorde Guinness në bërë. Jo vetëm përka disiplinat, po përka sasia, sepse nuk ka rekorder të jertë Guinnessi që ka sfidu më shumë se rekorde, 20 rekorde Guinness. A me ndonë që unë është me arrit kësoj? Po për shpresoj po, presin e 11 rekorde Guinness të cilët kam apliku në Londër të Anglijës dhe pres vetëm të realizoj. A na tregon pak se po e përmendim shpesh diferencën mes rekordit botëror dhe atij Guinness? Po, te rekordi Guinness është se duhet të aplikosh pasporin lodër, deri ta vjen konfirmimi prej lodrës nuk mund të të sfidosh rekord Guinnessit. Do të thotë ti vjen rregullat kush e bën atë rekord, edhe nëse unë jam sfidues i atij rekordi Guinness, megjithatë ai do të më bëjë rregulla se mundet të ndryshohen brenda muajit, brenda 2-3 muaj mundet të ndryshohen rregullat e Guinnessit. Ndërsa te rekordet e botës, dallimi është se e sfidon rekordin e botës, e dërkon deputacionin në Leipzig të Gjermanisë edhe certifikuar si rekord botëror. Nuk ke nevojë me aplikutin në Leipzig për rekord botëror. Do të më fal procedurën pak më e lehtë është për rekord botëror, edhe pse unë kam shumë disiplina të rekordeve botërore, jo që ata kalojnë shumë herë rekordin e Guinnessit. Për shembull, zhoglimin e çifte me nipin tim Bojara Jeti si rekord botës e kemi 3 ore 55 minuta 20 sekonda. 11119 goditje. Ndërsa rekordi i Guinnessit është 34 minuta. Po ashtu me nipin tim. Pse çfarë diferenca 34 minuta me 3 ore 55 minuta? Dy lojë të futbollit. Ashtu i vjen. Ashtu i vjen. Vlo, po të falenderoj që dojtë e ko edhe të dëshiroj shumë sukses. Shpresoj që kena bon intervjist edhe kur të thena të rekordin e gjitha rekordeve. Gjitha se unë shpresoj që në televizionin të shtatë që do të realizoj në studion e televizionin të shtatë një rekord Guinness. Edhe ju këmë të regu edhe më herë që me një studion televizionit ju, pa mërë parasu se cilin emision, do të realizoj një rekord Guinness. Thank you.
Juan Fonda kumëzon Patosën, njënin prej shkaktarve kryesor të krejtë kësoj ngjarje. Juve organizatorve së është e letë mjë nëzonë? Veq organizatorve aktiv, jo aty me pasive. Patosë, amë të rekonë se që shkoj dita e parë, që ka patë, që shkoj? Po mirë, dje fillu ma vonë, fillu me ndeshët dhe basketbolit edhe me dojnë ashtë përblyse për publikun. Sot kemi fillu ma herët në orën të, i kemi përfundu disa ndeshët për publikun, kemi fillu ndeshët basketbolit, patëm urban dance kërcim. Ta që kemi një shfaqje cirku që ka nërë e nga nga Tirana, si edhe pak ma vonë do a kemi lojën street games të shkollave fillore të komunës e Prishtinës. Dere tash me gjithë këtë vrull aktivitetesh, qysh mundi është te, sa e knaqen me këto që keni arrit me evo? Por, kur jenë mesin e një komuniteti shumë mirë të sportit, kulturës, të artit dhe gjithmonë knaqësi, edhe me sigurin e organizimin e kemi pak edhe pasion përveç kësaj pjesës tjetër, kështu që edhe s'po na lodhë shumë, jemi okej. Ok, qka ka me posë sot, përveç këtyre që a i përmendem, a ka dhe nëjë befasi edhe a ka dhurata për publikun a ber? Po, do të ketë ko pas kohë për mes partnerve tonë që kemë organizu dhurata për publikun, me steksu që nesër dhe jetë dhe pak ftof temperatura do ndrojmë Prishtinë, kështu që iftojmë gjithë me qenë brenda qendrës, nga se do të ketë edhe parkur, do të ketë edhe urban dance, një grup që vjen nga Elbasani, Enkas, edhe 3x3 basketbol. Në Old Trafford, jo po, në Prishtina Mall, në orën ditën e tretë të Prishtina Street Fest 2024, me po natën përmbyllëse të gjithë këti organizimit të jashtëzakonshëm që është bo përgjatë 3 ditëve, do të jemi këtu që nga dita e premte. Një ndjenjë është zakonisht e veçantë, me po ngjarjet e tilla që zhvillohen në vendin tonë, sot kena me këqyrë se kush po e fiton këtë edicion të Prishtina Street Fest, edhe normal me i morë nga një intervjis prej protagonistve, jo vetëm kësoj ngjarje, por edhe të fituzve. Shkojmë edhe këqyrën bashkë se qka kanë rezervu në ditën e tretë të Prishtina Street Fest 2024. Ndërëm, gjitho erë knaqësime të po në parket, në kishë morë molle, që shëntive të? Po, edhe vërtet edhe mund ka morë molle, vili me zhvillu një stribol që e nga zhu plumi edhe fatos e shok të mi, bashkarisht në federatën e basketbolit. Normal që për një vetër shumë mirë, si pjesa e kësoja hendës, dhe besot që basketbolit po mungon shumë, vili kjo është një farë mënyre më këthy edhe pak me lujt me shëslin që në kam vetë, edhe normal edhe kështu jem aktiv në për termin e luj me shëshni, por prap se prap, ku luni me thonë lojë zyrtarë e streetballit është kretë në djenja më ndryshe, kure kemi fmit rrëth-rrëth ku të shikojnë, do me thonë edhe të njerës tjerë që kam përcjel basketbolin, që e shofi një idhull që ka lukë mare që ka dhonë kontribu basketbol, është një kratësi shumë e mogë. Sigurisht. Sigurisht edhe ti kur ke qonë i ri ke lujtë edhe ti në rrugë, sot këthejnë ku kjo? Po shiko, e vërtet, kërë më konë ma e ri, kom ju të rrugë, por nësë kemi posë që si manifestim, dhe me thonë, u konë veç një loja që jemi bledhë na kojshit, ose me thonë, ose të klasës, e lushim basket prej mëngjezi dheri mëromje, e kishim posë në kusht, dhe si që tashë që kemi, normal që e kretë më ndryshë, kishim rrëdhe dhe situata, po vërtonë se... Po të falenderoj shumë, urime për një qmim, nuk e di sa ka vlerë, ka shi shmimet në doja që i ke morë, po gjithësese, edhe kjo ka vlerë. Normal, qdo do me thonë qmim, jem të folë që pat kontributin që jem basketbol, e ka shumë vlerë për mu, si do me thonë kampionat, si për veteran, që jemi shpol kampion, si edhe streetball, është një vlerë shumë e mollë për mu. Falenderit, urime. Shumë falenderit e ju, e gjithë. Merci.
çfarë legjende dhe çfarë kënaqësie më po përsëri jetë mundazemin të luaj basketbol. Çdo herë gjëra ndjenje mirë. E aq më tepër më po dhe të fitu pasi që ekipa e Edmundit edhe zori vendin e parë këtë edicion në Prishtina Mall Street Fest. Ata shkëshyrim të nxënë dikon tjetër. Jena bashkë me protagonistin kryesor, fatos që shkoj, komplet. Po, është interesant, me siguri keni filmu dhe jo, dhe bojnë një farë mini klipi me tona, po prezentimit krej saj që jo bo, po mendoj që ka qeni një vikend fantastik me sport, me kulturë edhe me art në Prishtina Madhë, edhe gjithë shka ka shku okej si pas planifikime, juve mi u përgëzu shumë për bështjetin që rekeni dhonë si sponsor medial, edhe besoj që i vitin ashtë me dojnë diçka dhe matë madhe bashkarështë. Si, gjithë shka tjetër, edhe këti edicionit të Prishtina Mall Street Fest i erdi fundi. Na jena knaqë për gjatë këture 3 ditve me plot aktivitete, sigurisht me mas shumë ti. Basketbol në këtë rast 3x3 ashtë që shluhet në rrug. Unë e përdu me falenderu edhe njëherë Fatos Bajqinovsin që e ka sill këtë organizim bashkë me krejt ekipen e ti. Ne nuk në mbeti tjetër, vetëm të përshëndesim nga Prishtina Mall. Deri në takimin tjetër, mirë mbetëshe. Vëqë bës në shetë mundë, dhe se merë. Ava, ava, ava. Mos e qitë me qëto.